Pyetja e parë thotë kam luajtur bastore thotë dhe prindët e mi nuk kanë qenë në shtëpi, më kanë lënë vetëm, kanë shkuar në Gjermani. E pastaj unë jam pendu shumë, nuk e di çfarë të bëj ngase nganjëherë kam cytje që bëhet vetja sikur duhet ta mbys veten. Po dhe djalë i mirë je ti. Ti je djalë i mirë, po ti je djalë i mirë, kur janë prind, kur s'janë prind atë, luj bastore. Kur janë prind bënu melaqe. Po ti do të me qenë i mirë, si me prind, si pa prind. Sido që të jetë, është pendu, kë elhamdulillah mos të zgjasëm, është pendu, elhamdulillah që je pendu, bir istigfar kërko te Zoti falje, dhe jepja fjalën Zotit, o Zot më kurrë, s'kam m'u kthy në bastore. Një anë më thënë të i ditë të hoxhë. Unë jem kam, kam lujt bastore shumë. A çka drejti që me lujt bastore? Pasha Zotin, tha, ma zor se m'i lanë bastoret nuk kish. Që e ka thue? O, Zot, tha sa zor m'i lanë. Le, marat vera se shejtan është ajo. Le, mare. Pa merret njeri me sene, me sene, aq t'ulta, sa që po nuk ja vlen me folë për to. Për atë arsye, për hapa më të mirë që ka marrë qeveria jonë që ka mbyllë bastoret. Bukur. Që vallahi do t'i lëvdoj këtë rast se kanë bërë punë të mirë që kanë mbyllë me dhjetra, Allahu i shpërbleft. E inshallah asnjë nuk e lujnë. Ja dashën të mirën popullit. Po.